Me sonjetorja e Korçës, shkolla e parë kombëtare e gjuhës shqipe në viset shqiptare në kohën e perandorisë osmane. Me sonjetorja u hap me 7 mars të vitit 1887 në Korç, në periudhën e fundme të perandorisë. Tashmë ndërtesa e shkollës shërben si një muzeum dhe ndodhet në veri të bulevardit Shëngjergji. Hapja e shkollës erdhi si rezultat i lëvizjes kombëtare shqiptare që synonte të mundësoheshin të drejtat kombëtare brenda perandorisë osmane. Mësuintorja përbënte një qendër për edukimin kulturor dhe patriotik, kishte rëndësi e një vlerë të veçantë duke qenë se shkrimi i shqipës nuk u lejua pas ngjarjeve të lidhjes së Prizrenit. Data e hapjes së saj festohet nga shqiptarët si dita e mësuesit. Ndërsa shkolla e parë shqipe në Kosovë, sipas studiuesve vendor, daton qysh prej shekullit 16. Bëhet fjalë për Kolegjin e Shënllukës që u themelua në vitin 1584 në fshatin Stubull të Vitis. Studiuesi Sar Gjergji thot se ky kolegj u themelua si nisme e Vatikanit, i cili në vitin 1896 u bart në një objekt tjetër, që sot shërben si famulli dhe një herësh si muzej shkollës dhe njihet si shkolla e Dom Mikelit. Shkolla e Korçës nuk është shkolla e parë shqipe në Shqipëri dhe dita mësuesit nuk është 7 marsi. Studiuesi Gjergji thot se në vitin 1584, kur kanonik e jezuit e Vatikanit vizituan disa vendet të Shqipërisë dhe Kosovës, kishin sjell me vete 500 kopje të një materiali shqip. Aktualisht, shkolla nuk e ka ndonjë kopje të këtij materiali, por sipas studiuesit Sar Gjergji, duhet të jetë ndonjë kopje në arkivat e Vatikanit. Ndërkaq, libri më i vjetër që ruhet në këtë shkollë është një libër filozofik i autorit Henri Cornelius Agrippa, i botuar në vitin 1638, kurse libri më i vjetër në gjuhën shqipe që ka ky muzej është Doktrina e Krishter, botimi i vitit 1877. Në vitin 1905, kjo shkollë filloi të udhëhiqej nga mësuesi Don Mikel Tarabulluzi, busti i cilit gjendet në oborrin e shkollës. E në vitin 1906, numri nxënësve në këtë shkollë kishte arritur në 42, prej tyre 25 djem dhe 17 vajza. Por sot, ky muze nuk gëzon mbështetje të duhur institucionale, ani pse është në listën e asajtëve të trashëgimisë kulturore për mbrojtje të përhershme.